që pastërtia në jetën e besimtarit të llogaritet ajo që Islami e quan pastërti. Dhe pa pastërti tjetë në jetën e besimtarit atë që Islami e quan pa pastërti. Nga se ne sot kemi shumë probleme. Ne sot vrem edhe dëgjojmë fjalë të njerëzve të cilët disa gjërat Islamit i quajnë pa pastërti. Edhe në mesin e muslimanëve ndoshta, apo gjërat të cilat janë pa pastërti, po vinë prej jo muslimanëve, vinë prej Evropë, vinë prej modës të huajve dhe e quajnë atë për parim edhe pastërti. Cila është pastërti? Atë që ta thot Islami. Cila është pa pastërti? Atë që ta thot Islami dhe mos të përzihen gjërat. A ka për njerëzve të cilët pa pastërti ta llogarisin mjekrën, sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka për njerëzve të cilët i llogaritin të fliqur apo fliqana, ata të cilët e pasojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa më të pastër se muslimani s'mundesh me gjet askund. Besimtari prej fëmijërie, prej vogël, gjatë gjithë jetës tij qëndron i pastër, me gusëll, me abdes vazhdimisht, me pastrimet që i kërkon Islami prej tij, ashtu siç tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, 10 gjëra janë prej natyrshmërisë. Këto janë gjërat e pastërta. Cilat janë ato? 10 gjëra janë prej pastërtisë, prej natyrshmërisë. Cilat janë ato? Lëshimi i mjekrës, shkurtimi i mustaqeve, pastrimi në sjetulla, pastrimi në organet intime, prerja e thonjve, e kështu me radhë. Mjekra ku hyn të pastërtia, nga se kjo është pastërti që ta mëson Islami. Pa pastërtia ku është? Pa pastërtia është dikun tjetër. Besimtari është i pastër vazhdimisht, gjatë gjithë jetës tij. A nuk ka më të pastër se ai i cili vazhdimisht e lan fytyrën e tij, i lan krahët, e pastron kokën, i lan këmbët dhe i bjen sejdë Allahut dhe thot Subhana Rabbiyal A'la. Nuk ka më të pastër se ky. Gjatë gjithë jetës deri në fund, dhe në fund i jepet gusëll dhe vishet me qefinin e pastër dhe edhe në varr. A varroset si i pastër. Besimtari çdo herë është i pastër, po kush na mëson apo kush mundohet me na mësu neve pastërtin? Ata të cilët nuk e din në realitet çka është pastërtia. Ata të cilët e kanë pa pastërtinë e shirkut, ata të cilët e kanë pa pastërtinë e kufrit, ata të cilët gojës tyre ju vjen era alkool, ata të cilët merren me drogë, ata të cilët merren me zina dhe me flicira tjera, ata të cilët nuk e shohin asgjë, martesën mashkull me mashkull, martesën femër me femër, e kështu me radhë. Ata mundohen me tregu ty pastërti, ndërsa ti pastërtin e ki në dinin Allahut Azza wa Jall. Ata të cilët nuk din çka është pastërtia edhe pas kryerjes nevojës, dhe e shet që pas kryerjes nevojës tyre pastrohen me letra, dhe mu pastru me letra, dhe mu pastru me ujë, dallimi është shumë i madh. Sikur me bot tush me letra dhe me bot tush me ujë, dallimi është shumë i madh. Po ata ashtu pastrohen nëse pastrohen. Edhe me atë nëse pastrohen, edhe pse në shumë raste nuk e përdorin pastrimin fare. Këta njerëz mundohen ty me tregu çka është pastërtia. Ata të cilët në dhomat e tyre mbajnë qen, ata të cilët në shtratin e tyre flejnë me qen, ata të cilët nuk gërditen dhe akulloren e hajnë bashkë me qenin e tyre, pak qeni, pak aj dhe ajo. Ata kanë me tregu ty çka është pastërtia. Ndërsa pa pastërtia më e madhe është këtu. Dhe ata mundohen me tregu dhe për fat keq, a ne i kemi pa dhe shumë për njerëzve i kam pa dhe shumë njerëz e jetojnë, sidomos tash dimrit nëse shkon, do t'i shohësh vendet e tyre, mos flasim për shtëpitë e tyre, për papastërtinë e cila gjendet, po do të shohësh edhe rrugëve, atë që e lakmojnë shumë prej trive, musliman në këto vende apo në vende tjera, do t'i shohësh rrugët e fliqura dhe të papastërta prej kryerjes nevojës qenve tyre.
dhe ti del namazin e sabah në xhami, ato dalin namazin atyre, në adhurimin atyre, se dhe ata atë kanë adhurim, që nëse nuk bosh rob i Allahut, do të bosh rob i qenit, ende pa thirë ezani, dalin pleqët dhe plakat, tritë dhe trejat, me i shëtit qenë të tyre. Këta njerëz, me të regu ty qka është papastërtia dhe qka është flicira dhe papastërtia. Këta kanë me të regu ty kush është fliçan dhe kush nuk është fliçan. Ajo, dini Allahut është dini i pastër, dini i vetëm, feja e vetëm e pranuar, dhe njerëz më të pastër janë ata që i nënshtrohen fjalëve të Allahut dhe fjalëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse nuk është çudi, a nuk është për tu habit kur dëgjosh që dikush ty do të fajson, nga se ai i cili është mësu tjeton pa pastërti, ajo e vetja i bot normal, atë llogarit pastërti, dhe kur të sheh pastërti dikun tjetër, pastërtia i pengon atij. Ai i cili mësohet në terr me jetu, me bo me alëshu dritat ka syt, a i mbyll syt, pse se i pengon drita ati. A i cili është mësu me jetu ashtu, ati pastërtia i pengon. Kështu ka pengu edhe popujve ma herët, kjo nuk është sot, edhe ma herët çdo herë, ju ka pengu atyre derisa në kohën e Lutit alayhis salam u shprehën qartë edhe pastër dhe thënë: "Akhriju ala Lutin min qaryatikum", largojeni, dëbojeni familjen e Lutit dhe Lutin alayhis salam prej vendit tuaj. Pse? Për çfarë arsye? Innahum unasun yatatahharun, nga se këta janë njerëz të cilët pastrohen. Këta janë njerëz të pastër. Na smujna me jetu me kësi njerëz të pastër. Na smujna me i duru këta njerëz të pastër. Pse? Se neve na kanë mbulu fllisirat nga gjitha anët. Andaj për besimtarin kërkohet që t'i dallon gjërat dhe ta dallon atë që e thot Islami dhe atë që e thojnë tjerët kundër Islamit.